Liçeni i Pogradecit mirëpriti këto ditë dhjetra të rinj, të cilët morën pjesë në sportet ujore. Kjo risi e dy viteve të fundit po tentohet të kthehet në një traditë për qytetin, ndërsa të rinj që morën pjesë e vlerësuan aktivitetin për disa arsye. Është një eksperiencë shumë e bukur dhe as pak e vështirë, një eksperiencë që besoj që të gjithë të rinj duhet ta provojnë dhe ta shijojnë, sidomos gjatë sezonit të verës. Pasi shijojnë edhe ujin njëkohësisht edhe merren me aktivitete sportive. Unë nuk mendoj fare që për një vajzë sportet ujore janë të vështira në pamjet të parë. Gocat madje mund të bëjnë jo vetëm sportet ujore, por edhe sportet të tjera akoma më mirë. Është një eksperiencë mjaftueshëm e bukur për të vetin shkak sepse më largon mua nga monotonia e ditëve time të përditshme, pasi të rinj sot rinj pothuajse gjithkohon e tyre në rrjetet sociale. Ndërkohë drejtoresha e turizmit në Pogradec e sheh këtë organizime dhe si mundësi atraktive për vendasit dhe të huajt. Ishte një aktivitet ku ne po mundohemi ta kthejmë në një traditë për qytetin e Pogradecit. Pra këto sporte ndoshta kanë ekzistuar më përpara, por ne po mundohemi dhe po përpiqemi që t'i rikthejmë në një risi që të rinj të jenë sa më të shëndetshëm dhe pse jo të eksplorojnë të gjitha atraksionet që ofron qyteti i Pogradecit. Sportet ujore që organizuan në liçenin e Pogradecit ishin kajak, stand-up paddle dhe SUP.